Apokalipsi bërthamor, është në thonjza, të pasurit e botës po ndërtojnë strehimore me pishina për të shpëtuar veten. Sa afërmi mund të jetë një sulm bërthamor, është një pyetje. Perspektiva e një goditje të tillë për Britaninë nuk është dukur asnjëherë reale, megjithatë Vladimir Putin me miqtë e tij që kërcënojnë të fshin Londrën dhe kryeqytetet e tjera perëndimore nga harta në përshkallëzimin e fundit të luftës në Ukrainë. Kështu, kjo deklaratë dhe ky lajm ka të bëjë me deklaratën e një antari të Rusisë, i cili e quajti Britaninë rrënjë e çdo të keqje, me cinizëm ai tha gjithashtu se mund të shndrojnë në një shkretë të tirë të Marsit nga armët bërthamore ruse. Pra, kësaj thonë më mirë mjaltë se sa i vogël.